Pas ndeshjes së Shqipërisë ndaj Spanjës, në cilën kuqezin tanë unposhtën, ka ardhur dhe reagimi fort i babait të qendrëmbrojtësit. Erdian Ismaili, futbollisti i Empolit, nuk gjeti as pak hapësirë nga ana e teknikut Silvinho. Për gjatë tre ndeshjeve që kombëtari ajo zhvilloi, Erdian bëu qendrueshëm dhe i fort për këtë padrejtësi, për këtë tradhtitje jeni krenar për çdo gjë që keni dhënë për kombëtaren, sepse kemi detyrim. Zoti shkatërroft gjithë ata që ta vënë në ëndrrën që është nga fëmijëria, të cilën e tregoje, zoti shkatërroft ata që të bën pabesi, të bën tradhti sepse ke besuar shumë dhe nuk kemi fajse në ballët e tyre, nuk shkruani pabes. Je i shet se ditë të bardhë dhe karrierë të madhe janë duke pritur. Është afër shumë shkruan ai në konferencën e zakonshme për shtypin. Silvinho, trajneri kombëtarës shqiptare, analizoi rrugëtimin e kuqezimve në grupin B të Euro 2024. Po jam krenar për lojtarët e mi, jam i lumtur për vendimin, federatën dhe gjithë tifozët. Kam jetuar për 1.5 vite në Tiranë, kam zbuluar lojtar të rinj. Njerëzit mund të supozojnë që Italia do të na shënonte 3 gola, Kroacia 4 dhe Spanja 5, por kemi bërë punë taktike. Kemi pasur shumë besim, kemi sakrifikuar, arritëm të konkurrojmë në kuadër 3 skuadrave kombëtare të mëdha. Kemi punuar gjatë 5-6 muajve pa pushim. Tani dua të pushoj ca.